Po skurti shumë përmend. Çfarë po të përmendëm ti? Po skurti. Atë që po i shoh me Marin këtu, që po i shoh gjithë në gjithë, po shikoj njerëzit gjithë këtu bashkë, edhe mua po mundoni me lë vetëm, edhe dy mua vete që duam i nda me këtë po mundoni hajde kadrike ne, mos rrimë. O e zemër. Ti halla jodër të ta, të ta bo. Ti halla jodër të ta bo, jo s'po ta boj unë, s'po ta boj. Edhe pa e bo, s'po ta boj, moj zemë, jo, s'po ta boj. Halla jodër po ta bo, s'po të lëndoj zemë, zemë. Ti që supozohë se pas e pas përqim, po që janë duke që s'ke përqim heq. Jo, jo, s'po ta boj, halla jodër po ti boj. Asaj një pin logari. Duket përqimi jo të ko. Asaj një pin logari, oj zemë, s'po ta boj unë, ku gjo. Jo, që ose ke probleme mu, se ti e një nga këto persona që ke thonë, që ose kam probleme, Elizabete, do e diskutoj mend po kom prezencë unë, po e di voj se shumë erë. Po jo, ku jam jashtë ti ti po mallë si me Elizabeta. Aty në sto bardhi bardhi sku bardha. Elizabeta, Elizabeta, bardhi me ty ka dhënë mua bete. Po i kom dhënë unë me ty moti. Ti i ke ndonë mua po ti vetëm më shef tunetë ti rrokësh. Të kërkoj falje, vazhdoni. Po ti çdo ditë bën. Ti çdo ditë bën. Ti amo ti as kush mi thon ti çau ka drejt. Çau ka drejt. Ti ke falje, ti ke falje çdo ditë. Falja jote s'ka vlerë te unë mo. As kush ti mi analiz. Ti as ti si as kush mi thon mu pse bërrim me kose. Çka të doj zemra jote, qose ni je mirë ma. O rrivo mos e pti, po shkoj me kondume. Mos mgatmo mo. Po mos mgatmo se ne. Sepse po më ndon me fjalë. Mos po të ndon hiç, o hiç. Si me gjitha veprimet që po i bose ke ofenduar. Ti po të ndon, po të ofendon alla jote mo. Alla jote ka dëshirë që ta kesh ti për të gjithë çuna. Alla jote. Ai ke thon, a ke qenë ti Halla jote është do të bëj këto. Ku e shet ti pëlqimin për gjithë çunat? Ku e shet ti pëlqimin? Për këtë s'kam pëlqim. Për këtë s'kam pëlqim. Pra atë s'kam pëlqim. Për këtë s'kam pëlqim. Për këtë s'kam pëlqim. Ti s'ke pëlqim. As më për ty s'kam. Mos e shkon intereson, o po s'kam intereson. Për ty mos ti nati po vjen. Vetëm kush. Po let vini nati, o maj nas do ti. Ti do të bëj edhe ty po vjen dita ditës po ti vetë pa hiç. Po hiç mos un shef, ose s'kam intereson. Ti ke jetu ndaj ti shef. Se s'm don muve me pas s'm intereson. Se të bëj mirë, edhe gjë që ti. Momenti që ishte ti poshtë gëzimit të drejtë. Në momentin që ti ishe poshtë gëzimit të drejtë. Në momentin që unë jam poshtë, ti po mulë akoma më poshtë. Po dhije se zotë është i marë një gabeta. Dhije të kam lotë ty që e të më akuzutë të më kërëndu e një gabeta. Vërë viktime. Halla jote për të bëndu. Sa ti batojnë e sa gjitha syrët. Ska një një halë, ku jam Elizabeta. Ndikosh prej mesajëve, ndikosh prej halës tënde. Ti ndikosh. Kur mu familja i në topë, po si riafër këti quni, para familjes time nuk zvej ty barë. Kishe primenje, kishe primenje, mos më ata. A erdhe ti, kam folje më njërë, se s'pun folje. Po se s'pun du me t'folje. Ti sa më lartë. Po ti erdhe ti më t'folje. Ti erdhe ti une, ti erdhe ti une. Ti erdhe ti une, gja, a isha jashtë, erdhe tu, a thasht ti ju. E po qka, mus t'i tash rri lartë, që ti e ajo që më vjetë une. Kërkoj ngjesë që ose ka marrë. S'ka nevoj për ngjesë ti, çdo ti bot njëtë. Unë e kam ashafsi. Ti s'ki afsi një. Kam afsi. Ti afsi me aftë me allotonëve. Ti vetëm me bot dashuri këtu dhe fërë. Bërë, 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 Ti ndikosh, bërdi në ndikosh për SMS-ave, bërdi u ullë, e kanë ofendohet, e kanë gjikohet, e kanë pare gjikohet, bërdi nuk u ofendohet, bërdi që kosh, nuk ndikohet në prej mesajëve si kur ti. Tu mu lëpia ti ke kërkate. O, hisë, ti ashtu me në...